Sali Berisha quajti tregues të pasigurisë në rritje, ngjarjen e rëndë ku një vajzë u mbajt peng dhe u dhunua për gati 2 javë nga bashkëtuesi. Jeta në Tiranë bëhet gjithnjë e më pasigurt. Rendin në dorë e ka krimi dhe mafia. Ish kryeministri thotë se rendi është dorëzuar në duar të organizatave kriminale dhe krahasuar rastin e 28 vjeçares me atë të vajzës nga Kenya që humbi jetën pak muaj më parë. Klithmat e saj, ranë në veshtë shurdhur, vrasësi, është i sojt të qeverisë. Vetëm qeveria arrin të heshtë, të shkatroj, të rënoj të gjitha provat për të mbrojtur ministrat e saj kriminel që fshehin krimin. Tirana është pra sot qytet ku dominon ligji i mafjes, dominon mafia dhe mafia e Tiranës, duke pas parasysh faktin se ka pushtetin, është mafia më e rrezikshme e Europës. Berisha thotë se dënon indiferencën nga autoritetet e rendet dhe faktin se qytetarët si pas ti nuk kanë siguri nga bandat kriminale që si pas ti janë të lidhura me qeverin. Me forcen më të madhe, aktin e shëmtur ndaj 26 vjeçares, dënoi indiferencën e treguar nga organet e rendit dhe në tërsi dorëzimin e sigurisë dhe rendit të qytetarëve në duart e organizatave kriminale nga një qeveri e lidhur kokë e këmbë me to. Faleminderit.